Një tjetër biznes kërën prej grabitësve në kryeqytet. Rreth orës 9:30 mëngjesit të ditës së premte në rrugën Myslimshyri, një person ka hyrë në një dyqan në pronësi të shtetasit me inicialet F, në të cilin tregtoheshin telefonat celular. Shtetasi i gjinis mashkull i veshur me një xhupë të kuq, xhinse, bluzë të zezë dhe një shall që i mbulonte fytyrën, ka kërcënuar punonjësit në dyqan me armë zjarri pistolet. Autori ka arritur të vjedh 15 telefona celular dhe më pas është larguar në drejtim të paditur, nuk dihet ende nëse ka pasur bashkëpunëtor, ndërkohë që policia ka vënë në dispozicion 5.000 euro për këto që jep informacione. Grabitjet në vend janë shtuar kohët e fundit. Në dhjetor një argjendariu grabit në Kamës, ngjarje për të cilën ende nuk ka një autor. Një tjetër rast u shënua në Prush në një banesë, edhe ky rast pa një autor. Ndërkohë para një javë një exchange në zonën e institutit u vodh ku ende policia nuk ka arritur të identifikojë autorët.